Titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama hapet me kryeartikullin Lista e Luiznit, legalizimet emrat e 2300 përfituesve të rinj. Agjencia e legalizimeve publikon familjet që marrin tapit në 12 qarqet. Kollozi kush nuk paguan i kalon dosja në fund. Mejdani, kandidatët për deputet me votim të fshet në parti, lista jo pronë kryetarit. Qeveria fon 800.000 dollar për lobim në SBA. Tahiri, acero iku pasi fitoi miliona, nuk pagoi gjobat. Kuvendi, Partia Demokratike i kthen qeveris ligjin për armët. Avokati Lupos kemi tri prova që rrëzojnë prokurorin. Facebook vetëm 25% fansa të Berishës dhe Ramës. Opinioni nga Artur Zhej, Mesi Art dhe frika nga Mesi Art. Nga Eni Vasili, poli i tret mediatik. Gazeta Shekulli, Aluizni, 2300 emra që marrin tapit, publikohet lista e personave që legalizojnë objektet e ndërtuara informale dhe kanë gati dokumentat. Lisbona, takimi internacionale, Sedi Rama flet si zvendës president. Programi LSI-s 100.000 vende pune vetëm për femrat. Janullatos po sulmohet ortodoksia nga njerëz që nuk janë klerik. Kriteret e BE-s dhe pyetja çfarë po ndodh me Shqipërinë. Klajdi Çuka gardisti që shpëtoi kryeministrin Berisha nga shoferi I dehur. Flamur Noka, Ministria e Brendshme në nënvarsinë e Shish zbulohet qarkoria. Gazeta Shqiptare, artikulli kryesor, kemi forcën e votës, kryepeshkopi nuk jemi në komunizëm edhe Enveri e respektoi Shën Kozmajin, Janullatos nuk na shkelin dot me këmbë. Agim Toro në 2013 ka vetëm 3 milion dollar për kompensimin. Rama zgjidhet zëvendës presidenti internacionale socialiste, Tahiri letër Haxhinastos, ACR-iku, kush i paguan gjobat. Emigrantët nuk keni motiv të qartë, Brukseli kthen pasagjerët nga Shqipëria. Intervista me Recep Qosen, koka e Alipashës, të marrim lëkurët e pashalarve që u bën synet. Lobimi me Patton Box, qeveria çel fond 800.000 dollar, do thithim investime. Opinioni ditës nga Kiço Blushi, heshtja e papërremëruar e Zotit Fyle. Nga Ilir Dhima, poshtë majës së icebergut. Gazeta Shqip, Kuvendi refuzon ligjin e armëve. Sipas draftit, çdo shqiptar I pasur mund të mbajë pistolet në brez. Debatet ashpra PD-PS në Komisionin e Ligjeve për armatimin e zyrtarëve dhe biznesmenëve. Doganat, armët, biznes në rulzim. Lideri opozitës Edi Rama zvendës president I Internacionale Socialiste. Zgjedhje 2013 mblidhe task forca e ambasadorëve. Virusi misterios prek bebet, alarm në Berat. Hakmarrja, atentat shoku të Emiliano Shullazit. Zhduket fëmia 13 vjeçar, familja kërkon ndihmë. Komenti nga Andrea Stefani, mos ma nxirr kokën të lutem, nga Dorian Koçi, pjedestali munguar I drejtësisë. Mapo, debati në kuvend ndryshon ligji zyrtarët dhe biznesmenët që armatosen. Dokle, zgjedhjet në dorë të BE ja drejtuesit e PS-s për qarqet. Borxhi qeveria po aplikon skenarin e stresit. Peka parat për ishpronarët ndahen në fund të muajit. Legalizimet emrat e 2300 personave që marrin tapit, raporti fëmijë të kërcënuar nga pornografia në internet. Lala nisë rokade në rethe ikin shefat e akuzës në Durrës dhe Lushnje. Komenti nga Gjergj Meta, 6 shkurt 1967. Tema, qeveria jep 800.000 dolar për lobim gjithçka në mënyrë sekrete. Rama zgjidhet zëvendës presidenti internacionale socialiste. Formulari LSI-s që kërkon nga 20 vota për mbajtjen e vendit të punës. Berisha atë herës do e lejojnë borxhin mbi 59%, Berisha tani edhe 90% nuk është shumë. Editoriali nga Andi Bushati nuk ka fyle që të përvesh mëngët. Digniteti arma më e mirë për vetëmbrojtje nga Arben Manaj. Shqiptaria.com dokle zbulon çfarë I kërkoi Rama Fyles, antari kryesisë bardh bisedën e dy ditëve më parë. Grekët ironi me shqiptarin e agimit të armë, Robert Hjadhi, hotel në jug të Shqipërisë me flamur shqiptar dhe amerikan. Ambasadoria franceze, shqiptarët të jenë kërkues. Edi Rama, zëvendës presidenti internacionale socialiste. Belgjik blokohen aeroport 20 shqiptar. Komenti nga Frim Krasniqi, Euroatlantikja versus Elektoralia. Kryeartikulli në standard, KQZ zbar detajet, ja si do tjetë fleta e votimit. Asfiksohet dhe digjetroja I një parkingu e zuri gjumi në Bodrum, strehimi kategorit që mund të aplikojnë për të përfituar kredi pa interes. Investimet basha, kombinati, furnizime uj brenda 4 muajsh. Ekspertiza rëzon provën e akuzës lirohet në gjyq, mota në Tiran për arestimet e personave në listën e zezë. Metropole, vrau vjerri, Italia anullon varimin. Ishpronarët, peka, ja kush do fitoj nga kompensimi financiar, legalizimet e emra që do të marrin hipotekën e shtëpis. Vendimi mash, procedurat të posaçme në matur për fëmijët e emigrantve të këthyër. Teorikët dhe laikët, islami dhe shkenca, rruga drejt rimëkëmbjes për plasjet e mendimeve. Koha jon, Meta, votat për statusin të jepen para zgjedhjeve. Kreu I LSI-s kundër pohimeve Rama Blushi që tre ligjet integruese të kalojnë pas 23 qershorit. Malaj PS të mos zhytet në korrupsion me mandatet e deputetve.
Rama mburret se u zgjodh një ndër 36 zëvendës presidentët e internacionales. List me 2300 vetë deklarues lejet nëse plotsojnë dosjet. Bie prova për vrasjen e hënës, gjykata liron të akuzuarin. Tirana Observer, legalizimet, lista me emrat e 2300 familjeve që marrin tapita, Luizni publikon emrat e rinj përfituesit I përkasin të gjitha rrethëve të Shqipërisë. Kandidatët për deputet të PD, PS dhe LSI për Gjirokastrën dhe Beratin, rikthehet Anastas Angjeli në Gjirokastër. Armatosen deputetët, PS nga armët e zyrtarve po vriten qytetarët. Meta, sondazhet e bëra deri tani janë qesharake. Denoncimi zhduket para tre ditësh në rrethana të dyshimta I mituri nga Shkozeti. 55 Edi Rama, zëvendësi 36 I Jorgos. Berisha sot në mbledhjen e qeverisë miratohet marrëveshja historike për TAP. Meta aktorët politik të tregojnë përgjegjshmëri për plotësimin e aspiratës për integrim të Shqipërisë. Nishani gatishmëri dhe vullnet institucional për zgjidhjen e problemeve të të përndjekurve. Recep Qosja I kërcënuar prej harrimit. Sot, korrupsioni I familjes largon investitorët, Berisha hedh 800 milion lek për të rregulluar imazhin. Investitorët e huaj u zvendësuan me Samir Manen dhe Seid Dollapin. Antena celulare prej 12 vjetësh prodhon 23% të rasteve të kancerit tek njerëzit. Bëhen nxjerrje jashtë loje ose bëhen për zgjedhje strukturë paralele për monitorimin. Armatosen ministra dhe deputetët kalon me debate drafti në Komisionin e Ligjeve. Rilindja demokratike, krimineli Shehu më vrau baban, gëzim për shkëpia I drejtojt historianit të keq përdorur të diktaturës. Banorët e kombinatit me ujë të pishëm brenda 4 muaj 39 milion lek për rrugën e re. Emrat e 2300 qytetarve që marrin tapite legalizimit. 60% e popullsis përdorues aktiv të internetit. Qeveria miraton sot marveshjen me tap 20.000 vendet të reja pune. Zëri popullit I del boja vendimit të Saliut, 800.000 dolarët e fshehura për lobimin e ikjes. Shqipëria në udhkryq të rrezikshëm 23 qershori nisja e ringritjes të vendit. Rama zgjidhet zëvendës presidenti internacionale socialiste. Dade apeli fyles për majorancën zgjedhjet shqetësim kryesor për BN. PS letër Haxhinastos transparencë për Vulçizën. Ekspertët kundër Berishës për borxhin vështirë të paguhet. Integrimi Meta forcat politike të vlerësojnë në maksimum mesazhin e komisionerit Fyle që statusi kandidat është I arritshëm. Shezai Roka, integrimi, stabiliteti dhe punësimi boshtet kryesore të LSI-s. Komenti nga Vangjel Tavo më pranë qytetarit. Naço të votojmë tre ligjet, politika të mos bëhet pengesë për integrimin. Vjoj me gazetat sportive, sporti shqiptar, Bogdani dhe Cana, fanella kuqezi e shenjt, komtarja në rrugën e mbarë, Valdet Rama piketohet për përfajsuesen shqiptare. Europol, Tirana dhe dyher Vllaznia trukuan sfidat europiane të 2009-ës. Franca 25 vjetë pa pushtuar nga Gjermania, Holanda do fitoren e parë kundër Italisë. Spanja me mungesa ndaj Uruguay, trukimet në nënhetim, Liverpool, Debrecen. Sport Express, Shqipëria, prova Norvegjie. Bomba e Kabashit se di nëse e vesh më fanelën kuqezi. Superndeshjet, skandal te Franca, Federata nuk paguan hotelin e skuadrës. Në Amsterdam, Holland, Itali, Prandelli provon me sulm kuqezi. Mbrëmje sfidash, luhen tre përballje big, kur miqësoret kthehe në përballje finale. Perez errësohet, Reali je 50 milion euro për Cavanin. Panorama Sport, Gjermanët, Vllaznia dhe Tirana trukuan. Shqipëri-Gjeorgji sot në orën 19, Bogdani nuk na duhen mercenar në komtare. Holland-Itali rikthehet Roben, Prandelli u beson kreshtave. Benzema fitojmë nëse blokoj Mozilin, Real Manchester rezikon të trukohet. Conte sfidon Mourinho-n për stolin e Chelsea-t. Metropol Sport, Vllaznia dhe Tirana në baste për tre ndeshjet në Europë. Testi general për Oslon, Elseid Hysaj, Iglitaren dhe Lorik Canon I kam idhuj. Një javë seks falas për Nigerin. Zbulohet ndeshja e trukuar në Ligën e Kampioneve, Stramaçoni merr besim të plot nga Morati. Barça friksohet të enjte në rinovon me Messi.